Kemi nisur punimet në rrugën Mukaj, këtu në Zdrale, në qendër të qytetit të Shkodrës. Kjo rrugë, një rrugë e një lagje e autoktone të qytetit të Shkodrës, ka pas një nevojë të domosdoshme për rekonstruksion. Kemi vijuar punimet kështu, pas kontratës e lidhur me kontraktorin, për rekonstruksionin e kanalizimeve të ureve të zeza, sepse ka munguar, kanalizimin e ureve të bardha, furnizimin me ujtë pishëm, me një rret krejtësisht të ri, dhe me pastaj me të gjitha shtresat asfaltike, ndryshimin rrugor, pjesë një infrastrukture të plotë që ne do të ofrojmë në këtë zonë. Kuptohet që duke qenë në qendër të qytetit, po përpiqemi që të ndërhyjm vërtet aty ku nuk është ndërhyrë më përpara, por edhe ku njerëzit kanë më shumë nevojë, edhe për të plotësuar të gjithë infrastrukturën urbane të gjithë zonës të domosdoshme, sepse nuk ka kuptim që rrugica, që janë pjesë një zonë urbane, të ngelen jo pjesë integrale e qytetit. Unë shpresoj që shumë shpejt punimet do të kryen brenda fatit kontraktual e do të bëjmë të mundur që shërbime më të mira, po njëkohësisht edhe një pritje më e mirë për të gjithë banorët që banojnë këtu, por edhe për vizitorët të jetë të sigurohet nga Bashkia e Shkodrës. Fondet janë me buxhetin e Bashkisë së Shkodrës në kuadër të planifikimit që Këshilli i Bashkisë së Shkodrës ka miratuar me fondet e veta për vitin 2019.